Prej 2 muajsh, qeveria po punon për evidentimin e të gjitha dëmëve, shtëpi për shtëpi, dhe faktikisht inventari dëmëve, së bashku me vlerësimin financiar, është në përfundim. Banorët kanë kërkuar disa rivlerësime dhe qeveria ka qenë vimësisht dakord të verifikoj çdo pretendim për çdo vlerësim. Atëherë ku është problemi? Dhe pse protesta e banorëve të Zharzës kulmoi së fundmi me një rrugëtim në këmbë nga fjeri në Tiranë, ndërkohë që qeveria është prej kohësh në krahun e tyre. Që kjo qeveri është e para që po vendos rregull dhe shtet pas 25 vjetësh anarki dhe grabitje në sektorin strategjik të naftës, këtë mund ta vënë në diskutim. Sot vetëm patakëshint dhe të paditurit e veshur me kostum që shpërndajnë çdo ditë në këtë vend parfumin e rënd të akuzave, të shpifjeve dhe që derdhin për ditë lot krokodilësh të ushqyer në batakun e halleve të pasgjidhura të 25 vjetëve për cilat ata janë në rreth parë përgjegjës. Sot të gjithë këta pelivan janë rreshtuar në krahët banorëve të Zharzës e s'po lën gur pa luajtur për t'i nxitur kundër qeverisë. Disa prej tyre që e ndërrojnë rrëzimin e qeverisë po bëjnë sikur s'kan lidhje me çadrën e dëshpërimit këtu poshtë zyrës time, u kishin bërë gati dhe një çadër të ardhur nga Zharza për t'u dukur mes tyre si ëngjëjt mbrojtës të të varfëve. Historia e Zharzës është një pasqyrë kuptimplot e zullumit dhe e tradhtisë ndaj njerëzve të thjeshtë e të pambrojtur, ku përgjegjësit për atë zullum e atë tradhti bëjnë sot avokatin e popullit Zharzës, duke akuzuar, duke shpifur dhe duke hedhur balt pa hesap mbi këtë qeveri.